Në Pallatin e Kulturës në Tetov, familjar, miq dhe njerëztar që u mblodhen sot për t'i dhënë lamtomirën e fundit këngëtarit të njohur Shpat Kasapi. Artisti u nda papritur nga jeta më 26 nëntor në Itali, ku ndodhi së bashku me partneren Selvie Jao dhe të birin. Dyshohet se këngëtari pësoi arrest kardiak. E thyer nga humbja, Jehona kujtoi vëllain si një njeri të butë, me zemër të madhe dhe plot dashuri për fëmijët e të moshuarit. Ajo ndale edhe te amaneti i fundit i Shpatit, djalin e tij të vogël Roelin, duke premtuar se do ta përmbush me përkushtim. Amanetin tënd Roelin do ta shoh si sytë e ballit, u shpreh ajo. Dashur familjar, miq dhe të afër, të gjithë që e doni Shpatin, që jeni të pranishëm dhe gjithka. Sot me zemër të thyer jemi mbledhur këtu për të dhënë lamtomirën e fundit vëllaut tim dhe tuaj, Shpatit. Është shumë e vështirë të gjej fjalët që mund të përshkruajnë dhimbjen që ndjej, sepse kjo humbje nuk është e thjeshtë, është një humbje e një pjese të shpirtit, e një zëri të mrekullueshëm, që na ka shoqëruar gjithë jetën. Shpat, shpirti motrës, ti linde me ju në balë. Ishte së parë një njeri i mirë, me zemër të bardhë, të butë, dhe një njeri fisnik. Dije të ndjeje hallet e të tjerëve nga empatia jote e madhe, por edhe të gëzohesh me lumturinë e të tjerëve. Shpati, ti do i shumë fëmijët dhe pleqt, por i kishe afër gjithmonë njerëzit që të shonin të qeshësh, doje shumë të qeshësh. Buzëqeshja ishte sinonimi yt. Është edhe në të pranojmë se nuk do ta dëgjojmë më zërin tënd, por ti do të mbetesh mes nesh në çdo kurtim. Buzëqeshje dhe gjestë mirësie që ke lënë pas. Jeta e Shpatit ishte një shembull dashurie dhe modestie, një shenjë që bën të kuptojmë se njeriu me vete merr atë që nuk merr me vete atë që ka patur, por atë që ka dhënë. Sot nuk do të themi lamtumir për gjithmonë, se ti do të ngelesh gjallë gjithmonë në zemrat tona, ti do të ngelesh dhe do të mbetesh dritë në familjen tonë dhe bekim që Zoti na dhuroi. Amanetin tënd, Roelin, do ta shoh si sytë e ballit. Jam krenare që jam motra jote, vëllau im i Vockën Shpati. Zoti e past pranë vetes i dhënë paqë dhe qetësi, i paharuar qoftë kujtimi për ty, zemra motrës. Faleminderit.